Do ta fshi këtë. Përshëndetje të gjitha grashëftarë, mirë se erdhën në emisionin e radhës The Life School Masterclass Show, ku çdo javë sjellim gra të tjera shqiptare që frymëzojnë me historinë e tyre, të suksesit dhe të sfidave, pse jo, sepse jeta përbëhet nga të dyja, ku ne ndajmë ju shembuj të ndryshëm nga të gjithë bota. Dhe sot kam derin të kem me mua në intervist, në lidhje, në virtuale, në fakt, zonjën Nexhi Hasani. Nexhi, shumë faleminderit që gjete kohën dhe erdhe për të zhvilluar një intervist midis me keshash, midis meje dhe zonjave të tjera shqiptare që na ndjekin. Përshëndetje Elona, dhe unë ju falenderoj që më zgjodhët për një intervist dhe ndihem e privilegjuar dhe e nderuar. Do jetë vërtet kënaqësi që edhe unë të njoh më mirë në mënyrë nëpërmjet sa interviste dhe për gratë shqiptare të njohin dhe më mirë. Atëre, po fillojmë direkt me prezantimin. Nexhi, mund të prezantosh pak veten për gratë të tjera që nuk njohin ende? Patjetër. Quhem Nexhmia Hasani, më shumë njohim emrin Nexhi, jam antare e lidhjes ndërkombëtare poetëve dhe shkrimtarëve Albania Pegasi. Jam antare nderi i lidhjes e koordinatore e saj nga Anglia. Gjithashtu jam antare platformës Successful Mothers në Londër. Jetoj dhe punoj në Londër që nga viti 2000. Jam lindur në Tiranë, por me origji jam Çame, nga prindërit i kam nga Çamria. Të ardhur nga Çamria në 44. Baba im ka pas qenë mjek, njëri i nderuar, njëri me personalitet. Nëna ka qenë punëtore thjesht, po unë të dy i kam humbur shumë shpejt në moshë të re, dhe kështu që kam vetëm kujtimin për momentin, nuk është se kam shumë. Jam larguar nga Shqipëria për një sprov të fuqishme, se jeta më ka pas vënë shumë barierat forta për t'i ka përzyer. Por vendi ku linda dhe u formova ka qenë Tirana, sigurisht. Nga Tirana kam edhe shpirtin dhe emocionin e marrë, kam fituar nga jeta aty, kupton, se Londra sikur Anglia prisi ose kurveti, mos të tërsojmë qytete, sikur na vravën pak, po prapë kemi mbrojtur të bukurinë e shpirtit, se vim nga një vend i bukur, vërtet me shumë tradita dhe me shumë histori. Në Angli kam mbaruar për gjuhën angleze, në kolegjin Art dhe Teknologji. Kam kryer kurse për fëmijët me aftësi kufizuara. Kam dhënë kontribut në ndihmë kujdes e fëmijëve me aftësi kufizuare dhe kam bërë dhe punë vullnetare, sigurisht. Kam botuar shkrime me temat e emigracionit në gazetat e kolegjit, që këto bëhet fjalë rreth vitit 2001-2002, ka qenë studimet e para. Më vonë pasaj jam lidhur me Shqipërinë, ku jam njohur me shkrimtar të mirë, me poet, me njerëz me emër, të cilët më kanë dhënë shumë krah, më kanë ndihmuar shumë që unë të filloj të shpreh atë që ndjej talentin. Sigurisht kam shkuar edhe kur kam qenë vogël, kam marr pjesë në grupe që kanë qenë teatrale, të pa pionerëve nëpër shkolla. Kam qenë shumë apasionuar, por që tamam në zbatim e kam vënë vonë idenë për të shkruar, për të krijuar. Falë ndihmës së miqve të mi që kam në Shqipëri. Sigurisht tani janë hapur shumë edhe në përvendet tjera të botës. I kem bajtur kontaktet. Më falë, po vazhdo. Jo, vazhdo. Edhe pse jetoj në Angli, kam pasur një vëmendje të suksesshme edhe në Shqipëri, në Kosovë, Maqedoni, në Struk. Jam marrë me analitika të librave, kam qenë redaktor i dy librave. Në Shqipëri tani vonë kote fundi redaktore prapë dy librave me poezi të dy vajzave nga Londra që janë krijuese të reja që shpresojnë shumë. Janë unë tërkohës jam aktivizuar në lidhje me letërsinë. Edhe në Shqipëri kjo periudhë sigur na izoloi pak, por vitet tjera unë jam detyruar e bëj me kënaqësi o detyrim që 2-3 herë në vit ikim në Shqipëri. Për takime letrare, për promovime ose e ftuar diku. Ose në Suedi kam shkuar në vendet tjera plot. Super, goxha këmëtari dhe goxha kontribut edhe aty ku je. Si ka qënë për shtatja jote një që nga Shqipëria në Londër, në ato fillimet në doshta? Asgjë nuk është e letë.
si çdo krijues un kam rrugëtimin tim. Me stade, që më mosh tepër të re kam treguar dashurinë ndaj letërsisë, siç e thashë më parë. Që të arrijë këtë standard punova shumë duke studiuar teorinë e letërsisë. Krahas njëjë që kisha më parë në letërsia, përgjithsi filloj të studioj strukturën e letërsisë në mënyrë të ndryshme si kompozicioni, figuracioni, përdorimin e stilistikës, mjetet figurative, të gjitha këto merat që mua më kanë çuar drejt u. Fillimet kanë qenë vështira për këtë arsye që të paktën e dim të tërë, ishin pa dokumenta. Kështu që ato ëndrat e bukura të çdo femre, po të paktën të mia që unë kisha pasion letërsinë, ngeleshin për disa vite të mbyllura, aty në blok, vetëm i shikoje dhe më të qaje sepse ti s'kishe kohë as të mendoje të krijoje diçka, ose jo më të apotohe që nuk bëj fjalë, se të paktën për mua ka qenë periudhë shumë e gjatë marrë dokumentave, që më ka bërë shumë dëme psikologjike. Tani, unë duhet të flasë një cikë transparent që të përcjellë një mesazh të njerëzve që janë fillestar në kurbese, akoma vazhdojnë njerëz të vinë. Duhet të tregoj atyre që asnjë nuk është e lehtë që të arrish diku. Në dhe ne që ato më mendojnë të thonjë se ua Sami duken këto sot Elona ose Nexhi, ne kemi kaluar një rrugë shumë të vështirë për të qenë këtu. Dhe kjo rrugë na ka lënë pasoja. Pasoja kush është emocioni që jam mua më ndikon për shembull që kur dua të them diçka të madhe ose diçka nga shpirti, mua më bllokon, sepse kjo e kaluar kaq e vështirë e ka bërë dëm tek neve. Por aman ne nuk e lëmë që ajo të zhvillohet. E kemi mbyllur aty si një sëmundje, si një diçka në stomak, edhe e mikoj mirë pasere, që të ngjerit aty ku është, mos ta marrë gjithë trupin. Kupton? Kjo është qëllimi i çdo njeriu që niset në kurbet, duhet të ketë parasysh të gjëra, që hapi parë zhvuajtja, pastaj fillon pak a pak mirësia dhe arritja e suksesit aty ku ata duan. Është vërtet që fillimi është shumë i vështirë sepse duhet të rindërtosh veten në një vend të ri, një kulturë të re, një gjuhë të re, që është e re. Por mendoj që ato dëmet që po të dëgjoj ty që të shpjegosh, mendoj që kthehen në forcë pak a shumë, apo jo? Të ndërtojnë karakterin dhe të ndërtojnë ato burimin e brendshëm, kur ti më vonë do të që të kthesh mbrapsh kontributin tek njerëz të tjerë që ata mos ta kenë aq të vështirë ndoshta. Sigurisht. Sepse edhe me metodat e duhura dhe me njohjen e njerëzve të duhur, bëhet pak më e lehtë. Normalisht të gjithë kanë rrugtimin e tyre dhe un jam shumë dakord me atë që ti the, që të gjithë ne jemi në rrugtimin ton. Rrugtimi ka sfida, rrëzohesh, ngrihesh përsëri, rrëzohesh përsëri, por ideja është që neve e gjejmë forcën e brendshme të ngrihemi përsëri në mënyrë që neve të vazhdojmë përpara sepse përseja jonë është shumë e fuqishme që duhet të ecim në ato synimet që secili ka, sepse secili ka përshme, dhuntit të ndryshme dhe rrugtime ndryshme. Pa tjetër. E shpjegove shumë mirë, edhe unë do thoja që rrugëtimi, jo vetëm im personal, po çdo njeriu është duhet të ndjehet si real, jo si ëndër, sepse askush nuk formohet nga ëndrat. Kërkesa për realin është bëhet gjatë jetës me përfshirje, duke kuptuar realitisht thelbin dhe synimin e jetës, sfidat dhe vështirësitë e jetës. Në qoftë se nuk i kupton këto, nuk bësh, do dikush më thotë, a ka qenë për ty e lehtë kjo jetë? Jo, as pak. Po në jetë ka edhe momente të vështira, por ka edhe të bukura. Normal, unë jam fokusuar te momentet e bukura. Që ato më kanë ndihmuar dhe për të ecur. Absolutisht, edhe do thoja edhe një diçka se sa më kujtua, mendoj që si qenie humane ne kemi përshtatja, është një aftësi shumë e mirë që ne kemi për të përshtatur kundrejt rrethanave të reja, kundrejt gjërave që na vijnë që ndoshta ne nuk i parashikojmë, sepse nëse këto parashikohen atëherë jeta do të ishte boring, që thon këtu. Tamam boring, yes. Sepse ka të bukurën e vet si shteti dhe momentet bukura dhe momentet sfiduese, por nëse ne kthejmë ato momente sfiduese në forcë dhe në mësime, mendoj që kemi fituar në të dy anët. Sigurisht. Tamam, është kjo hyn tek ajo ana profesionale më shumë që un kam pasi qëllimin e mesazhit në jetën time që përpiqu dhe puno për të arritur suksesin. Duhet të rregosh seriozitet për atë që do dhe është ai shprehje që thonë po mbollë do korrësh. Un personalisht kam mbjellur dhe kam korrur në çdo mënyrë. Kam mbjellur me duar, do të thuash që kam punuar me duar për të mbijetuar dhe më vonë kam korrur atë që kam mbjellur dhe pas disa vitesh kam mbjellur me tru. Dhe kam korrur suksesin. Fjalë që çdo gjë është çfarë do japësh do marrësh. Kam dhënë energji trupi, kam fituar lekun për të jetuar, për të arritur diku,
kur kam kërsiguruar jetën normale nga ekonomia, kam filluar të punoj me trurin dhe kam arritur suksesin. Suksesi çdo njeriu është i ndryshëm. Unë s'kam arritur sukses në një biznes. Nuk jam afarisë ose jam businessmane. E kam arritur aty ku kam pasur un pasionin te letërsia. Unë atë që sukses. Edhe një nën që nuk von azeri fëmijët, për mua është shumë e suksesshme, se ka rolin e psikologes, të mjekes, të nënës, të mësueses. Mhm. Në periudhën sa i fëmia dhe ajo është e suksesshme. Absolutisht, më kujtove diçka tjetër, sepse këto biseda normalisht janë edhe ideja dhe emisionin që u zhvilloi edhe temave që ne ndajmë njëra tjetrën. Mendoj që të gjitha kemi dhunti në fusha të ndryshme. Dhe sfida jetës, në mënyrën që ne të gjejmë atë purpose ose misionin e jetës, mendoj të gjithë e kanë një mision. Disa e kanë gjetur, disa s'e kanë gjetur. Nëse e kanë gjetur, jemi fat. Sigurisht. Jetë puna parë është ta gjesh, sepse duhet të jetosh një jetë rrëfshur shpirtërisht, dhe do flasim pak më shumë edhe çfarë të frymëzon ty shpirtërisht, sepse kjo shëndeti shpirtëror është shumë herë e dim, unë dhe ti e dim, besoj që është shumë herë më rëndësishëm se çdo gjë tjetër në jetë. Por mendoj që secili ka zyarsi në tema në fusha të ndryshme dhe ideja është që jo sa i zgjuar je, por kum je i zgjuar. Po. Të zbulojmë se ku jemi të zgjuar dhe ta fusim atë në punë, edhe mendoj që kjo është ajo lumturia që çdo njeri kërkon, ajo përmbushja, sepse kur e kalon këtë nivelin e mbijetesës, siç ti shpjegove, ti pastaj do që të realizohesh, të vetë aktualizohesh. Është nivelli që njerëzit të gjithë shkojnë në të njëjtin rrugtim. Kështu që mendoj që të gjithë kërkojmë këtë, pak nga pak, por nganjëherë siç the ti duhet të me praktik të merremi ndoshta me gjën diçka, ndoshta në një punë që na përmbush të anën mbijetuese në mënyrë të sigurisht. Planifikojmë të arrim në përmbushjen dhe të kthehemi në ato dhunti që na ka dhënë Zoti secilit dhe të shtejmë tonë në një mision të jetës tonë. Patjetër, unë jam dakord shumë me këtë që ju shpjeguat. Personalisht mendoj që çdo person, çdo grua ose edhe mashkull, ose edhe meshkuj, patjetër hyn në këtë temë. E para është përqendrimi kur vin në vend të huaj, është ekonomia. Fjalë duhet të fokusohen te puna. Sigurisht të tjera pasaj vjen hap pas hapi, se në rase nuk i Zoti për të punuar, për të nxjerrë nga duart e tua, nga dresa jote, nuk mund të ishte i Zoti për asaj për projekte ose për plane të realizuara ose të arri suksesin. Kështu e mendoj. Absolutisht. Jeti do të pyesja në pyetje në radhë, çfarë të frymëzon kur ti shkruan më shumë? Çfarë temash për e preke pak e dëgjova, por më thuaj pak më shumë çfarë temash të frymëzon më shumë për të shkruar? Dhe si frymëzohesh? Më përgjithësi të shkruar është një rrugëtim, sa i vështirë dhe i bukur të krijosh. Nuk është thjesht tani unë dua të ulem të shkruaj dhe do të nxjerr atë që jam në shpirti. Normal pranohet ajo ose është hapi i parë njeriu që do të lirohet të dalë nga gollaska, të fillojë të marrë letrën të shkruaj atë që ndjen. Por që të bësh një letërsi të bukur, duhet të studiosh shumë letërsi. Do të lexosh shumë libra. Do të mbash shumë shënime, do të kesh kontakte me njerëz që janë të kësaj fushë. Do të jesh shumë kokulur, fjala kokulur po ta mbaj një çik mbarur. Kur kam filluar jam marrë me shkrimet, kam redaktorin e librave të mi që është Kristaj Shabani, është me origjinë nga Gjirokastra, është profesor me emër i nderuar shumë. Më flisë shumë në fillim, isha si një bot tjetër që ndër nuk e kuptoja pse të gënjej. Pak nga pak ai ishte shumë i Zoti për të më futur në tru mua, të që këtu është dhe mençuria e personit ku përcjell mesazhin. Dhe plusi më bë një mik i mirë dhe një redaktor i shkëlqyer që më ka shumë ndihmë në redaktimin e librave, po unë e pata si psikolog, mësoj shumë. Po çfarë ndodhi gjatë periudhës që mësoja me atë? Nuk vjen në shkollë, mësoja në takim që bëjmë atë, në biseda që bëjmë atë, në telefonata ose edhe kur isha në Shqipëri. Ai më ka thënë një fjalë në fund që Neji je shumë e urtë. Fjala e urtë, shumë njerëz mund të thonë që, "Oh, e urtë nuk bën." Ai kishte në kuptimin e mirë të fjalës, si e urtë sepse ti gjon. Dhe duke dëgjuar, tha ti ke bërë një diplomë universiteti me mua. A tani a dua ta shpjegoj, a e kupton sa kënaqësi kam marrë në atë moment kur kam dëgjuar këtë fjalë? Mhm, na thuaj. Fjalë, kjo është, do të them që është çdo njeri që është kokulur dhe dëgjon këshillat, përveç se ai hapen syt, nuk ngelet ti verbër asgjë nuk kum, vetëm fiton. Kështu që edhe kjo keni hapur juve që jepni leksione njerëzve, është
është më se e duar dhe më se mira, sidomos për ne gra shqiptare. Kjo është atë çfarë. Ne mësojmë shumë, unë them që ne mësojmë të gjithë njerëzit në jetën tonë janë dhurata. Na mësojnë shumë gjëra dhe kjo aftësia e observimit ose e dëgjimit që ti po shpjegon, është si ne kuptojmë edhe vetveten tonë, sepse duke dëgjuar historinë e dikujt tjetër ne shikojmë në pasqyrë vetveten. Dhe mendoj që ndoshta edhe folën pak më parë gratë shqiptare ose kushdo që dëgjon ndoshta një mesazh që ndan dikush, pasqyron vetveten. Sigurisht. Në, edhe në libra, mendoj është e njëjta gjë kur dëgjon historinë e tjetër. Edhe unë jam shumë apasionuar pas biografive. Sepse jam shumë kurioze për se si ka rrjedhur jeta e njerëzve dhe mësimet dhe sfidat, sepse është shumë e rëndësishme nëse neve këto e pasqyrojmë në jetën tonë edhe we make sense, pastaj kuptojmë edhe ato sfidat që ne kemi kaluar. Sigurisht. Është rëndësishme kjo aftësia e observimit sepse ne mësojmë nga të gjithë. Sigurisht. Mësojmë edhe praktikojmë në mënyrën tonë. Nëse e dim vërtet kush jemi dhe vetë zhvillohemi, patjetër. Ne mund të ndërmarrim ato veprime sipas intuitës tonë, sepse të gjithë e kanë ato të pak të zhvilluar ose më shumë të zhvilluar, por është një aftësi që mund të zhvillohet dhe është shumë e rëndësishme. Po. Më bëri një pyetje pak më parë që ku e gjeni pasionin për të shkruajtur? Edhe unë do jo thoja, se nuk e, ndoshta se preka më parë, të kjeta reale. Shkrimtarët janë të ndarë në grupit të ndryshme, ka që bazohen të reale, ka që bazohen të fantazia, dhe ato janë libra ndoshta dhe më të shqiturit, ka që bazohen të kësoria, të kë arkitektura, në diska tjetër, mua ndirë tani më ka përqyër të jem të realia, shumë miqë dhe më ka thonë që duhet kryoshin qikë edhe fantazi, se është e bukur, unë e përdor fantazi, po e përdor të realja. Fjallë, unë në qëse nuk kam bazën tjetë e vërtet ngjarja, nuk e kam inspirimin e duhur për të shkruaj, për të krijuar, vetëm të fantazoj. Më duke se u po gënjej dhe vazhdoj të gënjej akoma edhe lexuesin. Kështu të gjithë librat që unë deri tani kam gjetur nga botime që patën janë gati 7 libra, të tërë kanë ngjarje reale brenda ngjarjeve të jetuara të vërteta. Dhe si shkrimtar të gjesh stilin tënd, stilin që të flet ty dhe ti e bën më mirë. Po, mendoj që e kam gjetur. Më falë, se ndërë preva. Mendoj që aty e kam gjetur dhe une. Do me thëmë frumësimi vjen nga jeta reale. Nga jeta reale. Sigurisht nga jeta reale. Okej, ne që kalojmë në një temë tjetër, folëm pak, e përmendë pak më parë platformën e Successful Mothers. Në fakt, në thuaj pak më shumë rreth kësaj platforme, cili është misioni dhe cili ka qenë arsyeja që ti e antarësuar në këtë platformë? Atëherë, unë kam i librin e platformës këtu që doja të tregoja, se është gogja një libër me vlerë, që ose dhe e kap kamera mirë. Kjo nuk është për reklam shqitje, në asnjë mënyrë, normal që kush e dojë mund ta ketë, por nuk po e bëj për reklam, po bëj se ka vlerë si libër. Si ide ishin, në libër janë 29 gra të portretizuar në libër. Këto janë përfaqësojnë platformën Successful Mothers në Londër. Këtë platformë e ka krijuar Merita Isufi. Është një vajzë nga Shqipëria, vajzë shumë e përgatitur, me shumë norma. Por këto 29 vajza që janë në libër nuk janë të gjitha gratë që përfaqësojnë platformën. Aty ka edhe shumë gratë të tjera që janë nga vende të tjera të botës, që janë me të njëjtin kanë ardhur me të njëjtin qëllim në Angli për të punuar për të jetuar. Unë pse zgjoj 29 vajza? Se këto 29 vajza ishin të gatshme për të bërë share dhe historinë e jetës tyre. Qëllimi im në libër nuk ishte vetëm të tregoja që burra dëgjojnë tani kemi ca gra në Londër ne që kanë arritur suksesin. Po thuaj se në gjithë botën gratë kanë arritur suksesin. Tani është koha e grave për mua. Ka vite që është koha e grave. Botën duhet ta marrë në dorë. Po. Por unë kam prekur këto vajza sepse këto përveç suksesit që shkruhet në libër, këto kanë bërë share dhe jetën e tyre. Edhe jeta atyre ka filluar nga Aja. Unë kam vajza në libër që kanë iku nga Shqipëria të vogla, kur thënë vogla, moshë adoleshente, janë martuar nga prindë se vinë nga veriu, janë martuar nga prindrit me atë që kanë zgjedhur, kanë krijuar 3-4 fëmijë me atë burr që janë marrë dhe kur ka arritur fundi sigurisht do të divorcoheshin. Mund të ketë raste të tilla, por ka edhe që nuk janë divorcuar. Dhe kanë bërë shkollat e mesme në Angli, kanë bërë shkollat e larta në Angli, janë diplomuar, kanë filluar bizneset, kanë nxjerrë fëmijët diploma. Dhe janë me shumë karrierë të suksesshme.
Edhe modele të reja, më pëlqen shumë, të mendoj që më duhet më shumë modele të grua, të grave të më atë, më të fundit, një vajzë me të vjeçare, ti kështë nga Shqipëria dhe të bësh me diplom në Angli, ti kështë vajzë e vogël, e ti është në në 4 fëmijë të rritësh një kohë me fëmijët e tu. Është një rast që është, nuk e di, që unë e kam shumë për zemrat vajzën, nuk e them emrat. Pastaj këtu ke goca që janë për avokate, ke goca që punojnë në home office, ke gjyqtare, ke mjeke, ke mësuese që janë në universitetet e Londrës, ke aktiviste shumë të shquara në Skotësi, gjithandej janë vërtet gra për ti për tu krenuar që janë shqiptare. Unë e kam gjithur vetëm atë platformë, jam filli jam lidhur me Meritën që është kryetarja e shoqatës, ka qenë ftuar në një festival poezie që unë bërë në qytetin Sheffield para disa vitesh. Ajo erdhi nga Londra me disa miq poet. Unë aty njofta me të dhe aty folën dhe për idenë e hapjes së platformës. Një gjë që unë e përqeva, po sigurisht që nuk dija shumë se si mund të hapi një platformë, po më përqeu që ajo kisha atë ide. Edhe pastaj u njofta me gratë platformës, nuk e kam pas qëllim librin, po mënyra se si u njofta me të gra që unë vajta si me frikë se mendoja kështu sa të mëdhaja do jenë në thojza, të gjithot veten mes atyre. Jëtë një soj. Edhe që ishte komplet ndryshme, ato ishin gratë të mëdhaja në vepra dhe të thjeshta në natyrë, dhe mua më jepë shumë emocion. Unë po që se më japin emocion, unë nuk marrë të penë të shkruaj, se që thash pak më parë. Dua të prek realen, të prek me dorë, me shpirt, me sy, me gjithçka. Edhe ato tregonin në kafe më apetet e jetës si kisha gjithë aty dhe unë mendova se shumë këto vajzat meritojnë diçka më shumë. Kam lënë komplet çka kam pas në plan për të bërë atë kohë një roman që kisha në dorë që akoma tani po merr atë romanin. Dhe jam futur këtë libër dhe kam bërë mbaruar brenda vitit. Me një dëshirë dhe pasion të tepërt për ta bërë, po sigurisht më ka lodhur jashtë masë dhe më ka emocionuar shumë. Sepse më duhet të përjetoj ato gjithë ngjarjet. Gati 50% e vajzave janë nga Kosova. Këra që kanë kaluar nga lufta, kanë kaluar nga plumbi, kanë histori shumë prekse. Unë të tëra ato e kam përjetuar kur kam lexuar se jam vetë femër, jam vetë nën. Plus pastaj u ka dashur dhe ana figurative për ta rregulluar e për ta zbutur. Një çik histori frymëzuese dhe jam e sigurt që je frymëzuar sepse këto janë histori humane në fund të ditës dhe ne të gjithë shikojmë veten në besoj në 29 historitë që janë përmbledhur në librin që ju e keni shkruar. Në jam shumë humanizmin, më falë se edhe libri është dhuruar komplet grave të tërave, që kjo është libri trash, nuk është për fjalla për të bërë unë jetë në atyre të ashes librin, e është dhuruar, po unë kam bërë dhe libra tjenë Shqipëri, doli tema humanizmi, se duke se po e bëjt tani për të shqitur mund, po jo, kjo është më shumë për mesaj për njerëzit. Kam bërë një libër në Vijë e Lakuar për një djalë në Tiranë me origjinë nga Dibra, edhe atë kam njoftur nga mënyra se si më lexonte, si më ndiqte dhe jam pirë kafe me ata, ishin në karrocë. Historia e tij është shumë prekse dhe një të gjë ndjeva edhe me atë djalin, si mund ta ndihmoj. Unë nuk se kam një ekonomi të madhe tu ku jetoj, thjesht jetoj, punoj dhe jetoj, një jetë normale, jam e kënaqur me këtë jetë. Dhe ideja ishte kjo, me bisedat që bëja me atë, fola me motrën atit, me e dy që e njihnin, mora historinë atit djalit që është një histori rënqethëse, që kanë gjerë 20 vjeç në karrocë, në Greqi duke ndjekur policia dhe një jetë në karrocë sot është 40 vjeç edhe i bën ismet nëna e vet. Edhe libri aty u pranuar shumë nga njerëzit që e studiuan librin, u bë një prezantim tepër madhështor në teatrin eksperimental në Tiranë. Ka qenë të ftuar njerëz nga këto të disabilitetit në Tiranë, kanë qenë avokatë të ftuar, mjek, dhe u shit librin sekonde, lekët i kaluan të tëra djalit për ndim. Kjo gjë më bëri mua shumë të lumtur. Planim dhe ja arrita. Kam thënë ky është ana e humanizmit që mund të japë çdo kush në mënyrën e vet. Absolutisht. Mendoj nëse ke një arsye të fortë për të kontribuar mbrapsh, është shumë e rëndësishme, por unë në fakt jam shumë edhe në sipërmarrje. Mendoj që gratë shqiptare kanë shumë aftësi që mund të ndërtojnë diçka për veten e tyre duke fuqizuar veten dhe financiarisht. Kështu që mendoj nëse i bëjmë paralel të dyja, do jetë një balans super atjetër për të gjitha ne.
O histori shumë shumë frumëzuese. Ne gjithku mund të gjejmë këto libra, këto librin e Successful Mothers. Successful Mothers është nuk përveç se në bibliotekën kombëtare në Tiranë, në për momentin nuk është gjikundi, sepse është bërë direkt mbasi hyri historia Covidit, edhe ne e bllokuar. Unë librat i kam në shtëpi. Nëse as dikush ka interes, mund të më kontaktojë mua nëpërmjet mesazheve apo emailit, si të doje, dhe mund të flasim për ta marrë librin. Kam çuar libra në New York, duket në një bibliotek, por ky ose Success Mothers nuk është. Librat e tjerë mund të gjenë në Tiranë te biblioteka biblioteka kombëtare, mund të gjenë në libraria Libri Universitar, te libraria Tirana News, janë në Fier, në librarinë, në bibliotekën e Fierit, janë në Gjirokastër, në Kosovë, janë gjithandej. Po ky jo, Success Mothers jo, nuk është hapur. Nuk është hapur. Ja. Prej, të kontaktojnë ty nëse duan më shumë informacion edhe ti. Po, dikush e ka interes. Por ti vendosni librat tuaj në Amazon në mënyrë që jo, nuk e kam bërë akoma. Jo, ndoshta kur mbaroj këtë libër që kam në dorë, është një roman me temë shumë delikate, me dashurinë e dy çunave, diçka e jo e prekur shumë. Që më duket shumë importante për ta kapur këtë temë, se ne akoma jemi një çikë me mendime jo të hapura. Absolutisht. Jo, pse jo mos e prekim? Shohim si do pritet, nuk e di. Mund të kritikojë, mund të më shajnë, mund të më ladrojnë, nuk më intereson shumë, mund të e kam kapur si temë dhe atë deri në fund. Ndoshta nëse ti ndjen atë përgjegjësinë që do ta ndash, mendoj që nëse mendojmë se çfarë do mendojnë të gjithë bota, nuk bëjmë asgjë. Kështu të gjithë njerëzit janë njësoj, çdo kush ka ide dhe dëshirat e veta, nuk kemi ne askush të gjykojmë. Absolutisht, absolutisht. Se cili i lirë vjen në këtë botë i lirë për të eksploruar vetveten, për të parë se pa diskutim. Do ta ndërtoj jetën. Nuk kështu që nuk i bën keq asnjëri tjetër. Ja, absolutisht. Sigurisht në rrugtimin e tij, jam shumë dakord me këtë pjesë gjithashtu. Neçi, por do të doja ndoshta në fund të jemi pak a shumë në fund të intervistës, çfarë do ishte ndoshta një ose dy mësime që ti ke mësuar nga jeta jote dhe doje të ndaje me të tjerë? Mësime, un kam kaluar shumë me eksperjenca. Kam shumë që tamam ka nga rënia jam ngritur disa herë, tamam si nga fëminia që jam rritur vetëm. Me fjalë pa prindër se motra e vlezër, faleminderit Perëndis kam. Ka qenë hap i madh shumë për ta bërë këtë, shumë i vështirë. Po ja kam dalur. Largimi pasaj në kurbet. Unë jam larguar që në 91-shin. Disa vite kam qenë në Gjermani, pastaj këtej. Asnjë nuk ka qenë lehtë. Fal Perëndis mund të them se nuk e di se të tërë duan të jenë fortë edhe ta kalojnë, por nganjëherë jo të gjithë e kanë ato dhurat. Unë mendoj që i kisha dhurat. Nuk më poshtë asgjë. Mund të shkoja fare poshtë, edhe nga ekonomia ose nga mungesa dokumentave, jo më ka vrarë shumë mungesa dokumentave. Unë nuk e pranoj të sfidën. Kur kam një plan dua ta realizoj, se s'bën. Po mora diçka në dorë dua ta realizoj. E di sa kam hapin. Nësa kjo si ishte në dorën time, ishte në dorën e shtetit anglez normal edhe tjetër punë. Kjo doli nga duart mua dhe më bërbëri dëm e u zgjat shumë vite kon. Shumë lek të hedhura për avokate, për gjëra të tëra duheshin larë, orët e zgjatura të punës që të arrije të merja të lekun që duhet paguaj kanë qenë prova shumë të mëdha. Ballava që kemi pasaj në vend tuaj, gjuha, të gjitha, gjuha. Si superuar, nëse do jepje këshill dikujt tjetër nga eksperjenca jetës tënde, çfarë do t'i thoje nëse ishin në një moment sfidues? Të provojnë gjithmonë, mos u dorëzojnë asnjëherë. Asnjëherë mbas derës ka diçka shumë të mirë. Trokit, nëse nuk trokit nuk hapet thonë. Trokita nuk është në derë, trokit është gjithandej. Në çdo gjë të bukur që shikon trokit. Jeta është e bukur. Qose ti e do jetën, vazhdon ecën. Nuk ke pse të biesh pesimist, thua, "Oh, ç'më gjeti, halli mall." Nuk më hecën mua, jo hecën. Ka periudhën e vet. Ajo ndodh për një arsye, ajo rënja ndodh për një arsye për të kuptuar që sa vlerë ka ajo dhe sa vlerë do ketë mira kur të vi mbrapa, që ti ta respektosh më shumë. Gjithë ngriu, sa herë zon ngriu. Është si fëmia e vogël kur ecën, thon të ecën, sa herë vret gjunjtë dhe nuk qan. Kur ka fëmia aq kuraj për të ngritur këmbë për të ecur, mos kemi ne që jemi të mëdhenj.
Absolutisht, dhe prindrit që gjithmonë janë aty duke inkurajuar dhe besojnë që fëmia një ditë do ecë. Patjetër. Edhe është duhet jetë, domethënë duhet jemi fansi vetes tonë që ta ndjerë jetën nga, domethënë veten nga ato momente sfiduese, dhe të jemi observues. Unë mendoj për sfidat, për personalisht, për çfarë ka ardhur kjo për të më mësuar? Domethënë mendoj që nëse bëhet një kurioz. Bukur. Si duhet se kjo, mendoj që gjithmonë do gjej një zidhje, se mendoj që njerëzit e gjallë gjithmonë e gjej një zidhje në jetë. Asë një problem që jenë më i matë se ne, mendoj. Nuk na i lëshon, se unë jam edhe shumë shpirtëror dhe besoj dhe unë në berës dhe në Zotë, nuk na i lëshon Zotë sfidat nëse nuk e din që ne jemi atë forcën që t'i superoj. Tamam, një e ti tamam e forë shumë bukur këtë, nuk hyra shumë dhe kjo pesa e perëndis, përsi se jam një pesimtare shumë e mirë. Se jo të gjithë ndoshta e kanë dëshirë të gjojnë, po vërtet është shumë bukur dhe Perëndia e di se sa mbajnë shpatullat tona. Neve na duket shumë e madhe se sy Perëndisë janë shumë i vogël problemi. Neve na duket shumë e madhe, po gjithmonë ka zgjidhje. Unë më fal, do sa vetë një shembull të vogël me që the për si mesazh. Mesazhi gjëja më e bukur që e kanë përjetuar me gjithë shpirt, përveç dokumentave që kanë qenë gjë mirë ose arritja e botime libra, ose arritja në pun, që t'ju ka një shkollë, një diplom, të tëra kanë qenë arritje. Por ditën kur vajza ime ka marrë diplom në universitet, ka qenë dita më e bukur dhe paharruar. Sepse në ato momente, mua, ajo merte hapa të hypte në stage aty për të marrë diplomën, mua mu fanë nefës një film i kompleti jeta jonë, që kur a kështë lindur, me bukurit e saj dhe me problemet e saj që në mori kurbeti ose tjerat e tjera, dhe thash një fjalë. Arita ja mora një diplom anglisë për një vajzë shqiptare. Është shumë gjë e madhe. E fjalë, njeriu duhet të kënaqet edhe me gjën më të vogël. Kjo është shumë e madhe. Kështë diploma saj nuk që imja. Unë isha krenare, sepse kisha sakrifikuar shumë për ta çuar vajzën deri aty dhe ja mora diplomën. Unë ja vola anglisë diplomën. E quaj vjelli e bukur. Një vajzë shqiptare diplomohet në Angli. Kur sot shumë njerëz bagojnë miliona në Shqipëri për ta diplomuar fëmin, ne morëm me merita. Është ai momenti final edhe normalisht është krenari dhe është shumë e rëndësishme që ne të gëzohemi për çdo arritje që kemi, sepse sidomos në gratë shqiptare, mendoj që nuk kemi, është dhe një gjë tjetër që nuk kemi rritur që të flasim për arritjet tona, jemi gjithmonë në kultura shtypur që nëse flasim shumë për arritjet tona, jemi më vaja, egon e lartë, kështu ashtu, po mendoj duhet të jetë komplet duhet kthehet kjo dhe më vjen mirë që tregove historinë e vajzës tënde që është një arritje dhe pse mos ta dash me njerëzit e tjerë. E për ty ka pas atë impakt sepse ke parë filmin e jetës së si të gjithë kapitullit, gjithë skenat janë ndërtuar që ajo të arrinte në atë finale. Ju uroj shumë suksese. So, Neji, jemi në fund të intervistës tashmë dhe do doja të ndaje diçka të fundit, nëse ke diçka të fundit, një mesazh të fundit, që ndoshta nuk e kemi prekur gjatë bisedës. Le ta kapi më shumë tek letërsia, që të arrish në, se unë në asaj fushës, jam atë mesazh për përcjellë për ata që kanë pasion letërsinë, për tia nuk më flas dot. Që të arrish në standarde duhet punojnë shumë, të studiojnë teorinë e letërsisë. Krahë njojive të kanë marrë letërsia e përgjithshme, duhet të studiojnë strukturat e letërsisë në mënyrë të ndryshme, kompozicioni, figuracioni, përdorimi stilistikës, mjete figurative dhe sa më shumë vullnet dhe dëshirë për të punuar. Ky është mesazhi im se nuk kam çfarë t'jap tjetër më shumë se nuk jam fushave të ndryshme, jam vetëm te letërsia. Absolutisht, shumë e vlefshme. Unë të falenderoj për kohën, mesazhet dhe çdo gjë që ti ndave me ne në këtë intervistë. Dhe të falenderoj për kohën, do shihemi përsëri. Si e ishte imja, sinqerisht, falenderoj edhe unë ty shumë që më dhe mundësinë për të folur. Faleminderit. Gjithë të mirat. Miru pafshin.